Lëvizja vetë vendosje në Ferizaj u shpreh shqetësuar me siç tha skandalet që apo përcjellin shëndetësinë në këtë qytet. Sipas shyqëri Hysenit nga nën Komiteti për Shëndetësi kësaj lëvizje, qeveris Farça nuk intereson shëndeti qytetarve, por rregullimi sheshëve e asfalteve, nga se aty sipas ti, përfitojnë më shumë personalisht. Në QMF-n, numërusi elektronik nuk e lexon formulën leukocitare. Në QMF-2, laboratori jo tërsisht i kompletuar dhe nuk kryhen shpesh analizat rutin. Në laboratore punojnë laborant jo të mirëfill, por ekolog, sanitar, me profesionet tjera. Aty punojnë dhe janë punësuar edhe familjar të sfaqës të cilet punojnë në participim. Laboratori e emergjancës nuk punon tër natën, punon deri në ora 24, që do të thotë se ata që shkojnë pas orës 24 nuk mund të shfrytëzojnë analizat laboratorike. Është bërë një program i sistemit informativ shëndetësor që është paguar 9400 euro dhe kur nuk është funksionalizuar, e kjo është bërë me kërkesën e QMF-s. Edhe në QMF-4, laboratori jo tërsisht i funksionalizuar. Kështu, nuk bëjmë çka i duhet të smurit QMF-t. Me laboratore përkatëse, sepse këti pushteti nuk i intereson njeriu dhe shëndetit ti, por përftimet personale, ndërtimi sheshëve, asfalteve, me një fjalë, të ndërtimeve ku ata përftojnë. Hyseni theksoi se dikush duhet të marrë përgjegjësim për barnat pa banderola dhe ato me banderola të Serbisë, që u gjenden në depën e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Ferizaj. I bashkangjitet skandali barnave, që u gjetën në depon qëndrore të qëndrës kryesore të mjekësisë familjare. Barna këto të Serbisë, me panderola dhe pato, të cilat u konfiskuan nga inspektorati farmaceutik. Barna të Serbisë, po dhe konfiskimi i tyre, për ekzaminim të mëtej dhe me shumë i alarmon qytetarët, të cilat të shqetsuar pyesin prej nga këto barna në farmacit tona, gjithësisht në depon e qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Krijimi të hutisë të qytetarëve lidhur me këtë problem, skandal, duhet me u përgjegjë kompetentët sa më shpejt, në mënyrë transparente dhe të marrin masat adekuate, por kush guxon ndaj kujt të merr masa, nuk e di në këtë skandal kush është faktori më përgjegjës apo individi më përgjegjës, porse nëse është femër dhe ja ka prish Terezin kryetarit, si dhe mund t'ja shqyë gojen, por nëse është mashkull, nuk kam dëgjuar se dikujt prej mashkujve u është përgjigjur me këtë shprehje. Të presim dhe të shohim. Hyseni kërkoi që të merren masa për siç tha këto skandale që po ndodhin nëpër institucionet shëndetësore të Ferizajt.